Gjaku na keni pi. Mjaft më, dhe ne jemi këtu, ishim parulla që mbani në duar qytetarët e Shkupit në protestën kundër rritjes së çmimit e energjisë elektrike. Të revoltuar dhe këmbëngulës, protestuesit kërkuan me çdo kusht shfuqizimin e vendimit për rritjen e çmimit e energjisë elektrike për 7.4%. Mjaft na torturuar dhe na plaçkitët. Fajin duhet ta kërkoni në radhët tuaja dhe jo tek populli i varfër, than përfaqësuesit e Këshillit Organizativ të protestës. Por ne nuk do të thotë që qytetarët do të rrim duar kryq dhe pasiv, dhe të prisim që këto krijesa të pangopura të na zbrazin xhepat tona. Përkundrazi, siç na shihni sot, ne përsëri kemi dalur në rrugë para ndërtesës së qeverisë dhe do të dalim përsëri për t'i thënë stop. Stop plaçkitjeve të parave të qytetarëve. Mjaft më na varfëruat. Mjaft më na rënçmuat. Njëra nga kërkesat tona është edhe ulja e çmimit të energjisë elektrike, pasi Republika e Maqedonisë së Veriut, si një shtet i vogël dhe social, nuk është normal që t'jetë në maje të listave për çmimin më të lartë të energjisë elektrike në Europë me njëherë pas Romanisë. Përfaqësuesit e Këshillit Organizativ theksuan edhe kërkesat e tyre drejtuar qeverisë. Komisioni Regulator Energjetik të shfuqizoj me njëherë vendimin për rritje e çmimit të energjisë elektrike prej 7.4% dhe ta ulë çmimin e rrymës energjetike për konsumatorët për 46%. 2. Qeveria të ulë të vëshën e për energjinë nga 18% në 5%. Qeveria të eliminoj monopolin e shërbimeve të kompanisë EVN duke i shkëputur kontratën për të i dhënë fund sjelljes e tyre, jo korrekte dhe jo njerëzore ndaj konsumatorëve. Të nacionalizoj rjetin e shpërndarjes së energjisë elektrike dhe të krijoj politika lehtësuese për të falur borxhin ndaj kompanive energjetike të rasteve sociale në vend. 3. Kuvendi i Republikës së Maqedonisë së Veriut të suprimoj Komisionin Regulator Energjetik, sepse ky organ i shërben vetëm apetiteve të larta të grupeve të biznesit dhe korporatave që dëmtojnë mjaft rënë xhepin e qytetarëve të varfër të vendit tonë. 4. Kuvendi i Republikës së Maqedonisë së Veriut të krijojë një trup të pavarur në shërbim të qytetarëve, që do të ketë si mision të verifikojë cilësinë e shërbimeve të kompanive energjetike, të hetoj e të adresoj të gjitha ankesat e qytetareve ndaj këtyre dhe korporatave të ngjashme zhvatëse si këto. Të anuloj kamatat e qytetareve, të imbroj konsumatorët nga skemat e kamatave që i ngarkojnë qytetareve e të tjera. Protesta kundër shtrejtimit të çmimit të energjisë elektrike u zhvilluan edhe në Tetov, ku qindra qytetar marshuan në rrugët e qytetit. Përfaqësuesit e Këshillit Organizativ të Tetovës deklaruan se pavarësisht misioneve të kompanive të caktuara, vullnetin e popullit nuk e ndal askush. Deshën të ne pamundsojnë, këtë protest nuk e arritën. Dhe besoj se nuk dhe arrin kur, pasi që vullneti i popullit është i çelik dhe nuk ndalon. Ky masivitet i protestës tregon se ky popull nuk duron zhvatje. Ky popull nuk duron vjedhje. Ky popull nuk sundohet. Ky popull do të jetojë i lirë dhe ky popull gjakun dhe djersën e familjes, e fëmijëve të vet nuk ja servon në tavolinë e EVN-s, e Lemit, Mepsos dhe Karajës. Njëkohësisht në orën 18 kanë protestuar edhe banorët e qyteteve të tjera, si Gostivari, Struga e Kërçova. Në orën 14 kanë protestuar edhe qindra qytetar të Kumanovës. Organizatorët paralajmëruan se protestat nuk do të ndalen derisa qeveria të miratojë kërkesat e tyre.